Të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Në mbrëmjen pas spektaklit, ku banorët dolën në abort për të shijuar këngët që u luajtën nga dy DJ-të e njohur, PM dhe Dax, Kiara foli me Kristin dhe Olton për të sqaruar lidhur me argumentin që ata dhanë për lojën që ajo po bën në shtëpi. Kiara po ashtu shpreh tek Olta se që prej 3 muajsh ka diçka që e mban të fshet, por që nuk mund ta thot aty dhe se do t'ja tregoj kur të dalin jashtë të dyja. E kam pak se nga që jam përshtatur këtu 3 muaj dhe më 3 në realiteti jashtë, është një sfidë për momentin, por që do më kaloj. Kam shumë e shumë gjëra që ndoshta do kemi mundësin t'i diskutojmë jashtë dhe do kuptosh që ka diçka që kam 3 muaj që e mbaj për brënda, i thot Kiara Oltës. Më pas Olta e përgjigjet se jashtë, Luizi nuk do të mund të nëndaj do të ne të dyja dhe kam përshtypjen se e dia të çfar ti ke për brënda. Jo, e përgjigjet Kiara, nuk e di sepse nuk kemi folur, por kur të dalim jashtë, do kemi mundësin të bisedojmë dhe do e kuptosh. Nuk është hera e parë që Kiara flet për një sekret që mban brenda. Edhe në muajin e parë të qëndrimit të tyre në shtëpinë e Big Brother VIP, teksa diskutonte me banorët, Kiara ka shprehur të njëjtën gjë.